pyeta për këtë gjë dhe më thanë që ka ndodhur në mënyrë jo të ideuar, por ka ndodhur rastësore. Pra tërësisht rastësore nga disa protestues të cilët u angazhuan atë lloj forme dhe shkuan dhe sulmuan Partinë Socialiste, por nuk sulmuan as Selin, kishin sulmuar disa pemë që mos ta kthejm kaq të madhe këtë çështje në Selis. Nuk është prekur asnjë xham, as nuk është shëdhur asnjë gur drejt godinës së PS-s. Pjesa tjetër, dua të them që a ka pritshmëri pas kësaj proteste, unë besoj që opozita e cila deri tani është akuzuar e fjetur, është akuzuar pa aksion, është akuzuar si një opozitë e cila nuk jep, nuk ngjall besim dhe nuk bëhet alternativë, për mua pas kësaj proteste, sipas sondazheve që janë kryer sot, opozita është rritur me 5 pikë. Për ka çfarë do të thotë që njerëzit po fillojnë të ndjejnë një sensibilitet brenda të djathës, po ashtu edhe pjesa e majt apo pjesa gri mundohet që të vrasi frikën e brendshme, pra sepse është kjo frikë e brendshme që nuk i lejon pjesën më të madhe shqiptarët votojnë të lirë, është kjo pjesa e kapjes nëpërmjet trysnisë së institucioneve që shqiptarët nuk votojnë të lirë dhe kjo frikë duhet të rrëzohet dhe këtë ka mision opozita të rrëzojë frikën, të bëjë njerëzit të votojnë të lirë dhe mos të trysnohen nga makinat e zezta, nga xhamat e zinj apo nga ata me varse në qafë, të cilët i shkojnë në shtëpi dhe i thonë që ti nuk duhet votosh. Pikërisht vrasja e kësaj frike do ta bëjë opozitën që të ketë më shumë aksion politik, të ketë më shumë mbështetje dhe të ofrojë asaj një garanci. Po. Me një fjalë ose me një fjali, protesta e djeshme, e mirë, e keqe, për mua ishte e mirë, nuk ka, për mua ishte e mirë, shumë e mirë, nuk them ishte e mirë. Pse ishte e mirë? Sepse nuk pati e para, nuk kemi dëm njerëzore. Çka do të thotë? Do ishte shumë e dëmshme të kishe shumë policë të dëmtuar. Kemi 9 policë të plagosur let, kemi një protestues të arrestuar. Dikur në protestën e Luzimbashës kishte mbi 20 apo 30 arrestuar për hedhje molotov dhe përdorimi i lëndëve në protestë kanë qenë lëndë piroteknike, pra nuk kanë qenë lëndë të rrezikshme, kundër ku gjithashtu policia është përgjigjur me gaz lotësjellës. Janë mjete normale politike të cilat janë përdorur në një protest që nuk solli dëme njerëzore. Në momentin që protesta nuk sjell dëme njerëzore, çdo gjë është politike, çdo gjë është brenda kuadrit të një angazhimi politik, një loje politike, çka i bën palët të jenë atë luftën e ndezur politike. Por kjo lloj proteste për mua duhet të jetë e vazhdueshme. Opozita duhet jetë gjithmonë aksion. Se shargjimi në gjithë i tepërt, Almer, do ishte më mirë organizimin teren, se sa... Pa tjetër që organizimin teren ka efektin e vetë, por që të vrasësh, kemi gjithë tereni është i gjithë i kapur nga pjesa e qeverisë. Sot, për shembull, qeveria ka filluar në përmjet bashkive, shpërndan, le legalizimi, që nuk është kompetencë saj. Do vijem dhe atje, po. Do që më jep dhe ti një koment në lidhje me protestën dje. Një koment shkurtër për mos binjen civile, edhe të gjatë. Si koncept është zbatuar për herë të parë nga Gandhi, që refuzonte Mahatma atë... Gandhi në Indi. Po, që refuzonte sundimin britanik në Indi, pra është rezistencë ndaj të keqes me mjete paqësore. Pastaj ky koncept është kristalizuar nga Martin Luther Kingu dhe ky është mosbindja civile. Mosbindja civile e zbatuar nga Partia Demokratike ditën e djeshme është një karikaturë e këtij koncepti. Besoj që edhe tubimi ishte një karikaturë e tubimeve dhe protestave që ka organizuar Partia Demokratike gjatë drejtimit të Lulzimbashës, se kanë fjalën tek pjesëmarrja e njerëzve në këtë protest. Unë besoj që nuk është një protest për të vrarë frikën përballë një regjimi, unë besoj që është një protest për të mbledhur të friksuarit nga spaku dhe është një protest për të ushtruar një lloj trysnie ndaj spakut, sepse pothuajse të gjithë organizatorët e kësaj proteste, kush më pak dhe kush më shumë, ka një hall të tind, një llogari të hapur me spakun për shkak të dosjeve që kanë të hapur.